Në ambientet e presidencës është hedhur këtë të premte shorti për nën të antarët e rinë të këshillët e emërimeve në drejtësi, të cilët do të drejtojnë ato gjatë vitit 2021. Në pranit të antarëve të institucioneve kushtetuese dhe në munges të presidentit, këshiltari për çështjet ligjore i kreut të shtetit, Bledar Dervishaj, ka drejtuar të gjithë procesin. Në përfundim, goglat kanë nxjerrë emrat e Ervin Pupës nga gjykata e lartë, i cili automatikisht merr postin e kreut të KED-s. Zoti Ervin Pupi zgjidhet antar i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, përfaqësues nga gjykata e lartë. Elsa Toskës dhe Marsida Xhaferllarit nga gjykata kushtetuese, ku kjo e fundit për shkak të moshës, përzgjidhet zëvendës kryetare e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Emrat e tjerë pjesar do t'jenë Adnan Xholi nga Prokuroria e Përgjithshme, Astrid Kalaja e Elona Toro nga Gjykatët e Apelit, Gjon Fusha e Genti Xholi nga Zyret e Prokurorive pranë Gjykatëve të Apelit dhe Rilinda Selimi nga Administrativja. Ndërkaq janë përzjedhur dhe 6 antarët zvëndësues, konkretisht Fiona Papajorgji nga Gjykata Kushtetuese, Ilir Panda nga Gjykata e Lartë, nga Prokuroria e Përgjithshme është përzjedhur Prokurori Kujtim Luli, Zeqine Sullaku nga Gjykatët e Apelit, Klean Zeka nga Prokurorit e Apelit dhe Gentiana Xhelili nga Gjykatat Administrative.